Mjekët i kanë thënë se do të vdiste nga kanceri. Ai feston me 1000 persona. Disa javë më parë u diagnostikua me një formë agresive të kancerit në gjak, dhe mes kimioterapisë dhe efekteve anësore të saj dhe përqafimit të vdekjes, zgjodhi këtë të dytën. Biznesmeni japonez u diagnostikua me sëmundjen e rëndë në muajin tetor. Mjekët i këshilluan 80 vjeçarit kimioterapinë, por edhe e paralajmëruan atë edhe për efektet anësore të saj. Anzaki zgjodhi të dytën, dhe për të festuar vdekjen e tij, nxori një njoftim në gazetën më të madhe financiare në botë, ku njoftonte miq, bashkëpunëtor në biznes dhe dashamirës që t'i bashkoheshin atij në festën e vdekjes. Mbi 1000 persona u përgjigjën pozitivisht ftesës së bërë dhe në fjalimin para tyre 80 vjeçari japonez nuk shprehu asnjë keqardhje. Jam i kënaqur sepse mund t'ju them të gjithëve me fjalët dhe zërin tim faleminderit. Faleminderit gjithë njerëzve që kam takuar në jetën time. E kam shijuar jetën dhe dëshpërimi dhe brenga nuk bëjnë pjesë te karakteri im. Jam i lumtur. Ishte mesazhi i përcjellë prej 80 vjeçarit japonez.